Dasher, Marcida, të nderuara zonja dëshmorëve të policisë, dashur fëmijë të tyre, të nderuar antar kësaj familje madhe policisë shtetit, zoti ministër, zoti drejtori i përgjithshëm, miqtë e ftuar. Ky është i tretë vit që familjet e dëshmorëve të policisë shtetit vinë këtu për të përkujtuar së bashku me antarë kësaj familje dhe me përfaqësues të qeverisë të rënët, bashkëshortët e tyre, baballarët e tyre, bijtë e tyre, ata që u përballën me krimin dhe lanë jetën në fushën e një peteje fatkeqësisht të pabarabartë. Një betejë ku gjurma e tradhtisë dhe e policisë shtetit do të mbetet e pashlyeshme në kujtesën e gjithë atyre që u gjendën në fushën e kësaj betejë, në shpirtin e gjithë atyre që sot e gjithë një anëtar familjes madhe të policisë shtetit, dhe pa dyshim e në mëndin e gjithë atyre që sot kur të dhijen në mëgjes të veshën uniformën dhe të nisen drejt asaj fushë për te. Dhe tradhtia është e para që duhet shrënjoset një herë e mirë në përballjen mes shtetit dhe krimit, në përballjen mes policisë së shtetit dhe kriminalit, në përballjen mes ligjit dhe paligjshmërisë. Dhe tradhtia është e para që ne kemi nisur të shrënjosim për ta bërë spaku të barabartë përballjen në këtë betejë dhe për ta fituar atë me mjetet e ligjit, duke pasur në dispozicion një polici të shtetit cilës nuk i mungoi, ashtu siç nuk i kanë munguar në të shkuarën njerëzit e devotshëm, profesionistët, shqiptarët e ndershëm dhe të përkushtuar ndaj misionit tyre. Dhe teksa vija këtu dhe ndiqja dhe fjalët e atyre që e patën mundësinë të flasin përpara meje, mundohesha të parafituroja jetën e të gjithë atyre që sot nuk janë më dhe shkaqet pse sot ata nuk janë më. Dhe nga tjetër, dëshiroj me gjithë zemër dhe me plot bindje të them familjeve tyre se në përvjetorin e ardhshëm ne nuk do të vimë këtu kopulur, qoftë për shkak të tradhtisë së shtetit ndaj shumë prej tyre, që për shkak të braktisjes nga shteti të shumë prej atyre që mbetën pas. Kryetorin e ardhshëm ne do të vim këtu me kokën lartë, sepse do të kemi bërë një nga një detyrat tona krahasi secilës prej familjeve të dëshmorëve të policisë së shtetit, duke bërë kështu detyrën e parë
karshi vetë atyre. Por jo vetëm karshi familjeve, jo vetëm karshi grave vetura vetëm. Asnjëra prej cilave nuk do t'jetë pa punë vitin e ardhshëm. Jo vetëm karshi fëmijëve të tyre. Asnjëri prej cilëve nuk do t'jetë pa përkrahje vitin e ardhshëm. Duke i siguruar se asnjë familje e policëve të vrarë nuk do t'jetë pastre vitin e ardhshëm, por edhe ndaj gjithë familjes madhe policisë shtetit, që sot është njësoj si një familje e varfër shqiptare, me mungesa dhe pamundësi që bëjnë shumë vështirë kryerjen e misionit. E misionit të madh të mbrojtjes së jetës dhe të pronës, si çdo individi dhe të mbarë popullit që të dhënë. E pra, unë jam besim plot se vitin e ardhshëm e do të vim këtu me shumë më tepër arsye për të kërkuar shumë më tepër nga anëtarët e kësaj familje të madhe policisë shtetit, duke ju dhënë atyre për gjatë gjithë kohës në vim shumë më tepër se që kanë marrë deri më sot, pa i tradhtuar kur, pa i harruar kur, pa i lënë kur vetëm në një betejë që pa asë më të vogël ndryshim, policia e shtetit ka të gjitha kapacitetet morale dhe profesionale ta fitoi, duke i dhënë fund një herë mirë një epoke që e bën Shqipërinë vend unikal në Europë për nga numri i të vrarëve në radhë policisë në një vend në tranzicion. Askund tjetër nuk është regjistruar një numër i tillë vrarësh, dhe askund tjetër krimi nuk ka mundur të marrë e përsinë që ka arritur të marrë këtu në vendin tonë të vogël, por besoj se si askund tjetër këtu sot ekzistojnë arsyet për të marrë hak në emër të ligjit, për të marrë hak në emër të komisarëve dhe të policëve të vrarë barbarisht nga kriminel dhe rrugaç që në shumë raste kanë pasur pas krahët e ngrota, për të marrë hak në emër të fëmijëve dhe të nënave të tyre që sot kanë mbetur pa baba apo pa burr, por të marrë hak në emër të ardhmes që kërkon nga ne të gjithë jemi në lartësinë e kujtimit atyre që sot përkujtojmë, e nëse sot nuk mund të bëjmë asgjë më të mirë se sa të marrim fjalën dhe të flasim dita ditës, mund të bëjmë diçka ende më të mirë që të flasim me vepra dhe jo me fjalë, që të flasim me punë dhe jo me lapë, që të flasim me rezultate konkrete dhe jo me statistikat manipulura. Unë përullem me mirënjohje për para të gjitha tyre që sot veshin në mëngjes uniformën blu dhe nisen për në punën më të vështirë, këtë, punën e policit, punën e komisarit policisë, punën e drejtorit policisë. Është puna më e vështirë në këtë vend, dhe është puna më e keq paguar në këtë vend. Dhe mbi të gjitha është puna më fisnike që sot mund të bëhet për këtë vend, dhe është puna më pa fisnikrisht e trajtuar deri më sot në këtë vend. Por ulem me mirënjohjen më të thellë për atë sakrificë që bi nënash, bura, grash, që janë edhe nëna,
papadar fëmijësh, por edhe vajzat reja dhe gra në uniform. Bëjnë për ditë. Dhe dalë nga shtëpia dhe duke shkuar jo si të tjerët në një punë, o duke shkuar ndryshe nga tjerët drejt panjohurës. Drejt panjohurës dhe rrezikut që gjendet kudo. Qoftë në përballjen e forcave më speciale me një kriminal sofistikuar, qoftë dhe rrugë, ku shumë kush patkejsisht guxon që fjalën e fundit t'ia thot parën shërbëtorit të shtetit dhe përfaqësuesit të shtetit, policit të shtetit. Ne do të bëjmë gjithçka që shoqëria shqiptare kërkon prej nesh për të bërë për policinë e shtetit, që familjet shqiptare kërkojnë nga qeveria për t'i dhënë policisë shtetit, që vajzat dhe djemët e këtij vendi kanë nevojë që përmes qeverisë t'i jepet policisë shtetit, sepse policia e shtetit është mbrojtja që ata kanë. Se policia e shtetit është siguria që secili nga anëtarët e familjes madhe shqiptare ka, qoftë kur del në rrugë, qoftë kur rrin në shtëpi. Se policia e shtetit është tek e fundit mbrojtja e vetme për jetën dhe për pronën e çdo individi, por dhe të popullit shqiptar si tërë. Duke qënë mëse i bindur se asnjë fjalë dhe as miliona fjalë nuk do të mjaftonin dot për të thënë atë që duhet sot. Por duke qënë një kosi që bindur se ajo që duhet të thënë në kujtim të dëshmorëve të policisë shtetit është thjesht ajo që duhet bëjmë gjithë bashku çdo ditë, kur edhe njëherë u shtrëngoj fort dorën me dashuri dhe me shumë respekt një nga një gjithë anëtarëve familjeve të dëshmorëve të policisë shtetit dhe i siguroj se në detyrën time asnjëherë nuk do të ndaj vëmendjen ndaj tyre dhe ndaj të gjitha familjeve të policëve të shtetit në detyrë. Mirëqenia, qetësia dhe normaliteti për policët e shtetit në detyrë buron nga familja të tyre, nga qetësia dhe normaliteti në jetën e nënave, grave, vajzave, djemve dhe familjarëve të tyre. Dhe ne do të bëjmë gjithçka për ta bërë sa më të lehtë punën e tyre, duke i bërë sa më të lehtë krahat e tyre, krahat e prerë, krahat e rënduar, krahat e penguar deri dje. Duhet jenë krahat lehta dhe të lira për të kryer me sukses misionin e madh të rivendosjes plot të rendit në Shqipëri, të rivendosjes plot policisë shtetit në krye të detyrës këtu në të vend dhe të rivendosjes plot dhe përfundimtare të dinjitetit të uniformës blu dhe të gjithë teritorin e Shqipërisë. Që nga uniforma e policit më të thjeshtë, në zonën më të largët vendit, deri tek uniforma e autoriteteve më të larta të kësaj force dhe të kësaj familje të policisë shtetit. Faleminderit gjithëve
me respektujte.